John Travolta është paditur për ngacmim seksual nga një masazhator që ka deklaruar se aktori i famshëm u përpoq të kryente marrëdhënie seksuale me të dhe e preku në organet genitale gjatë një seance masazhi. Sipas TMZ, faqe online e specializuar për VIP-a, buri benofkën John Doe akuzon Travoltën për agresion seksual dhe kërkon 2 milion dollar për shkaktim stresi. Akuzuesi pohon se gjatë një seance masazhi në hotelin Beverly Hills në Los Angeles, Travolta u shvesh para tij dhe i preku genitalet. Sipas John Doe, Travolta i zbuloi atij se famën e ka fituar dhe me favore seksuale që ka bërë në fillim të karrierës. Zëdhënësi Travoltës bëri të ditur nëpërmjet një komunikate përshtyp të publikuar në E! News se aktori nuk ndodhi në Los Angeles kur ka ndodhur incidenti në fjalë dhe në këtë mënyrë akuza është veç një trillim dhe akuzuesi po kërkon famë dhe para në mënyrë të pistë.